Ismail Gashi dhe rasin e ktheu në rigjykim. Gashi akuzohet për menaxhimin dhe kontrollimin e një grupi personash që trafikonin heroin ndërmjet Kosovës, Austrisë dhe Zvicrës. Ai akuzohet për blerje, posedim, shpërndarje dhe shitje të kundërlishme të substancave të rrezikshme narkotike dhe për krim të organizuar. Me një vendim të veçantë, Supremia ja ka vazhduar paraburgimin atij deri më 7 tetor të vitit 2012 dhe i ka urdhëruar gjykatës së qarkut të Prishtinës që të vendosë për vazhdimet e mëtutjeshme të paraburgimit.